Edhe pak. Unë Me bo një fest madhe këtë. Po, unë harrova. Ku gjësë është? Edhe Flamuri, prit sepse e di. Ani 1800 ose 1900. E 12. Okej, Vlora. Vlora. Korrekt. Prej Ismail Qemalit. Independence Albania. E di. I love it. Me shokoj me ma e mirë në Londra. Shumë më i madh. Po, nice. Me shokoj me ma e mirë në Londra. Every year. You go Po. në Londra? 28 nëntor, Londra. Në unë shqiptar? Krejt shqiptar, normal. Okay. Ua, sa bukur, sa më pasha zotin. Po, Nice. Është moment historik që shqiptarët e kanë në gjak. In blood. Që të në gjakit anglisht? Blood. Stili shqiptar për festa është wow. Është muhabeti po i madh. Fiks. Vetëm good vibes, jo. Nuk e di, unë më pëlqen shumë. This is the reason I'm moving here. Mirë se vjen Bia në Kosovë, në Shqipëni. O të rritë zoti. Je su kon shpitone. Faleminderit. See you around, a? E, Kosova nuk ishte shumë Po? madh, Prishtina nuk ishte shumë madh. Po, zemra është e madhe kështu. Në Prishtinë. We see each other. Always. I find you. Oh. Prishtina is beautiful. I like Prishtina, I like all këtë vendet e Kosovës because I am proud here. Në jam krenar që jam shqiptar i Kosovës. Jam krenare për ti. Faleminderit shumë, ta vlerësoj shumë. Jam krenare për ti, e vërtet. Thank you. Faleminderit shumë.